Brutal, të paskrupujt, të gatshëm për të kryer gjithçka për të vënë në jetë qëllimet e tyre kriminale. Kjo është historia e patreguar e Bajrave, një prej bandave më famkeqe në veriun e Shqipërisë, por jo vetëm, edhe në Belgjikë, aty ku filloi lulëzimi dhe rënimi i tyre përfundimtar. Por si u kthye kjo bandë në tmerrin e rrugëve të Brukselit dhe të pronarëve të Bareve? Cilat ishin mënyrat mizore me të cilat kërcënonin dhe shantazhonin çdo që u dilte përpara, duke mos njohur asnjë pengesë në arritjen e qëllimeve të tyre. Për herë të parë, në Shënjestër, sjell të plot të pathonat e Bajrave në Belgjikë, nëpërmjet dosjes së policisë belge. Dosje e cila na tregon ndërmarrjen kriminale që kishin ngritur katër vëllezrit Bajraj. Të investuar në prostitucion, zhvatje, kërcënime serioze për jetën, deri edhe në eliminime fizike. Kumbi të gjithë, ai që spikaste, ishte një emër, mbreti, apo ndryshe lordi, Safet Bajri, që pa kush më parë, ja dinte bëmat e vërteta. Për të rëfyer pikrisht mizorinë e këtij grupi dhe kreu të saj Safet Bajri, do të duhet të kthehemi në vitin 2014. Në Belgjik, aty ku banda nisi punët e saj të para të errta në botën e krimit. Por si mundi kjo band të ngrihej kaq shpejt në kupolën e krimit? Cila ishte mënyra se si punonte? Përse policia belge u vu në alarm dhe omerta që kishte përhapur kjo band, ku askush nuk guxonte të fliste? Si kjo band kërcënonte dhe shkatronte çdo biznes që nuk i bindej në lagjet e Brukselit, ku kush nuk bindej, në fillim paralajmërohej? Më pas banda niste nga kërcënimet verbale, deri tek plumbat. Lulzim Gërxhaliu, pronari një bari të sapohapur në sheshin Simons, po u thonte atë mëngjes të herët të 20 qershorit 2014, në bulevardin Danbers, me makinën e tij Audi, ku papritur ndjen plumbat të preknin automjetin e tij. I friksuar, ai vazhdoi rrugën, duke zgjedhur të hesht. Fatmirësisht, ajo nuk ishte nata e tij për të shkuar në atë botë. Plumbat i prekën vetëm automjetin, por pasjell probleme në shëndetin e tij. Të shtënat me armë zjarri, që erdhën nga kafe Le Diamonds, por në drejtim të policisë, nuk pati asnjë ankesë. Vetëm 6 ditë më pas, policia mundi të gjejë autoveturën e Lulzim Gërxhaliut dhe të konstatojë shenja plumbash, vetëm disa centimetra larg derës së drejtuesit të mjetit. Por drejtuesi i mjetit, Lulzim Gërxhaliu, ishte zhdukur dhe policia nuk ishte asnjë gjurmë prej tij. Ishte kjo një shenjë se një kod heshtje po fillonte të zbatohej në rrugët e Brukselit. Vetëm 2 ditë më pas, më 28 qershor, Lulzim Gërxhaliu mposhti frikën dhe u bë i gjallë. Ai mori kontakt me shërbimin e policisë dhe u tha që ishte dakord që t'i takonte dhe të fliste. Në dëshminë e tij para oficerëve të policisë, Luli nxori emrat e Bajrave. Mëngjes në ngjarjes, po qarkullua në bulevardin Danvers, në drejtim të Plej Simons. Ndërsa isha ndaluar në semafor, përballë lokalit Le Diamond, vëreta tre burra që dolën nga lokali. Pikërisht, kur drita e semaforit u bë jeshile, të gjova një të shtënë arme. I friksuar, vazhdova rrugën drejt sheshit Simons, ku në të ndalur vërejta një goditë plumbi në pjesën anësore të automjetit. Vetëm disa orë më vonë, Lulzim Gërxhaliu mori një telefonat nga një farë Riki. Gjatë telefonatës ky fundit i tha se e shtëna e mëngjesit të sotëm ishte peshqesh nga ana e Dushit dhe e Safet Rustemit. I pyetur nga ana e oficerëve të policisë, Gërxhaliu pohoi se e njihte Dushin, dhe se ky fundit ishte pjesë e një bande famkeqe shqiptarësh që krijonin telashe në Bruksel. Gërxhaliu tha mëtej se ishte menduar gjatë për të bërë padi, pasi kishte frikë nga kjo band për reputacionin e keq që kishin në Bruksel. Por kush ishin personazhi me emrin Dushi dhe Safet Rustemi me mbiemër të ndryshuar, që Lulzim Gërxhaliu përmendte në dëshminë e tij? Çfarë do të zbulonte policia belge nëpërmjet të numrit GSM të Rikit, që ishte dorëdhënës i peshqeshit të plumbave ndaj Gërxhaliut? Përse filloi të shqetësohej policia belge pas zbulimit që bëri? Gjatë intervistimit në polici, Lulzim Gërxhaliu u bëri të njohur përfaqësuesve të rendit numrin GSM, do të ashtu quajturit Riki, i identifikuar në bazën e të dhënave si Raman Algimi. Riki, sipas të dhënave të policisë lokale,
përshkruhet si një ndër 5 shefat e një bande hajdutësh të dhunshëm, të cilët kërcënonin dhe zhvasnin lokalet e natës, kryesisht në komunën Sharbek. Nga analiza e të dhënave telefonike, rezultoi se natën e goditjes së makinës së Gërxhaliut, Ali dhe Sead Selhani, i njohur ndryshe si Dushi, kishin patur 7 komunikime me njëri tjetrin, dhe njëri prej tyre kishte ndodhur në afërsi të vendit të ngjarjes, më 20 qershor 2014. Gjurmimi telefonatave nxori në pah se vetëm disa orë pas peshqeshit të plumbave, Riki, Raman Ali, provoi të telefonoj Lulin, i cili ja ktheu më njëherë telefonatën. Çka konfirmon deklaratat e dhëna në polici nga Lulzim Gërxhaliu, më 28 qershor 2014. Gjithçka tashmë ishte e qartë. Pas plumbave fshihej banda e Bajrave. Dushi nuk ishte tjetër, përveç se Sead Selhani, vëllai me mbiemër të ndryshuar i Safet Bajrit, mbretit, që po terrorizonte baret e Brukselit. Edhe ky fundit, sipas dëshmisë së viktimës së atentatit, pjesëmarrës me të vëllain e tij në Coffee Diamonds, në të shtonat ndaj makinës së Gërxhaliut. E njoha Dushin për të thënave. Bën pjesë në një grup shqiptar që krijojnë probleme në Bruksel. Nuk e kuptoj pse më kanë qelluar. Sa po kam hypur në një kafe në Simons dhe nuk dua probleme. E mësova nga persona të tjerë që rinë në jetër dhe më kanë natën për shkak të një zënke që ka ndodhur në muajin shkurt të 2014-s. Jam menduar gjatë përpara se të bëj një padi, pasi kam frikë nga ky grup për namin që kanë. Tashmë, dhe vet policia belge kishte një panoramë të qartë të aktivitetit kriminal të bandës rrezikshme nga veriu i Shqipërisë dhe të asaj se çfarë ishte aftë kjo organizatë kriminale të kryente. Por Lulzim Gërxhaliu nuk do të ishte pronari vetëm dhe i fundit i bareve që do të kërcënohej nga bajrat në rrugët e Brukselit. Siç Gërxhaliu do të pohonte në deklaratën e tij të mëtejshme në polici, grupi që për qëllim kishte zhvatje nëpërmjet dhunës apo detyrimin nëpërmjet tytës së armës për të marrë në pronësi baret në zonat e tyre të influencës, ishte i përbërë nga disa vëllezër, të cilët mbanin mbi emra të ndryshuar. Por kush ishin vëllezrit që po terrorizonin pronarët e bareve në Bruksel? Si funksiononte grupi? Ku ishte vendosur shtabi i tyre në Bruksel? Sipas policisë belge, banda që zhvillonte aktivitetin kriminal kryesisht në Bruksel vepronte dhe sillej si një nomenklaturë tipike shqiptare, ku në krye të punëve ishte dhe pyetej vëllai më i madh. Edhe pse ishin 4 vëllezër, ata i bindeshin rendit të tyre patriarkal në mënyrën e funksionimit të grupit. Në krye të punëve të grupit ishte vëllai më i madh, Ilir Bajraj, me mbiemrin e ndryshuar Rustemi, ku edhe pse ndodhej prej kohësh në burg, i dënuar për vrasje sipas rendit klanor, ishte ai që pyetej për çdo sipërmarrje kriminale të grupit. Në radhë, po sipas dosjes belge të Bajrave, Iliri zvendësohej në punët e tij nga vëllai i dytë, Sead Selhani, i njohur si Dushi. I treti në radhë vinte Safet Rustemi dhe i fundit Bardhyl Rustemi, ku edhe pse duhet të vuante një dënim të rëndë, që akuzonte lirshëm. Ajo që u kthye në shqetësim serioz për policinë belge ishte fakti se ky grup ishte gjithmonë i armatosur. Ata po tentonin të rrisnin influencën mbi prostitucionin dhe trafikun e drogës, veçanërisht duke sulmuar pronarët e disa lokaleve për të marrë atyre baret nën kontroll. Policia, krahas të dhënave mbi grupin, tashmë kishte në dorë edhe shtabin ku ata ishin vendosur. Cafe Cools, në komunën Sharbek, ishte streha nga ku bajrat lëshonin urdhrat për kërcënimin dhe ekzekutimin e viktimave të tyre të radhës. Liridon Salihi ishte një tjetër pronar baresh, i kërcënuar nga bajrat në Bruksel. Më datë 25 shtator 2014, Salihi shkoi në polici dhe bëri një ankesë për kërcënime dhe tentativë zhvatje. Ai tha se ishte drejtuesi disa lokaleve në Bruksel dhe se vëllai i tij merrej me makinat e lërave të fatit, dhe se disa persona që bënin pjesë në një bandë keqbërëse dhe aktive në mjedisin e prostitucionit, shitjes së drogës, kishin shtrirë prej disa muajsh duart edhe mbi disa lokale, ku vendosnin njerëzit e tyre në drejtimin e këtyre kafeneve. Në dëshminë e tij në polici, Salihi rëfeu se ishte kontaktuar në emër të Bajrave nga një mik i quajtur Flamur. Dje në mbrëmje një mik i quajtur Flamur më telefonoi. Më tha që e kishin kontaktuar një band shqiptarësh të drejtuar nga dy vëllezër, Sead dhe Safet nga Shkodra. Këta individ bëjnë pjesë në një band që merret me prostitucionin dhe shitjen e drogës. Më transmetuan mesazhin për t'ia lënë kafet me qëllim që njerëzit e tyre që kanë ardhur nga Shqipëria t'i rimarrin. Por gjatë kohës që ndodhej në komisariat, Liridon Salihi
mori disa thirrje telefonike, të cilave nuk ju përgjigj, por që sipas tij vinin nga një numër që i përkiste kësaj bande. Për të ilustruar dhunën në rritje të bandës së bajrave, Salihi ofroi si shembull para policisë kafe cool në pronësi të një turku, që ishte sulmuar nga banda, pasi pronari nuk u ishte bindur. Miku im flamur më shpjegoi që për gjatë kohës që thonin të gjitha këto, nxjernin armët përpara ti, për t'i treguar vendosmërinë e tyre. Sapo jam takuar me mikun tim flamur që pati shkuar tek ata, për të provuar ti qetësonte dhe t'u thoshte se ne i kemi shitur të gjitha, por ata janë përgjigjur që kjo nuk ecte kështu. Ata i than flamurit që në darg do t'i thyenin të gjitha makinat. Ashtu siç kishin premtuar dhe kërcënuar, dy ditë pasi Liridon Salihi kishte bërë kallëzimin në polici, pavarësisht këtij fakti, banda u shfaq në lokalin e tij. Më 27 shtator 2014, rreth orës 1 të mëngjesit, Liridon Salihi i telefonoi policisë duke i thënë se personat që patën premtuar se do të riktheheshin janë përpara portës së kafes Teatro të Armatosur. Pronari kafenes deklaroi se që nga koha e telefonatës deri në mbrritjen e policisë në vendngjarje, tre persona ishin futur brenda dhe kishin thyer makinat e lojrave. Tre personat kishin hyrë me një çekiç. Ai që mbante çekiçin në dorë ishte bjond, ndërsa njëri nga dy të tjerët kishte në dorë një thik dhe ja tregonte njerëzve që ndodheshin aty. Bjondi me çekiçin e tij thyente qelqet dhe ekranet e makinave, po ju jap gjithashtu numrin e telefonit të shefit të tyre, atij që i ka dërguar tek unë, një farsafet bajeri. Ishte pikërisht ky numri që dy ditë më parë shqetësonte në telefon Liridon Salihin, ndërsa ky i fundit ndodhej në stacionin policor. Që pas verifikimeve, doli se i përkiste bajrave me mbiemrin e ndryshuar Rusteni. Ndërsa në vendngjarje policia konstatoi veç makinave të shkatëruara të lojrave të fatit, edhe copa qelqin e dysheme, si edhe një shkobë bejsbolli të thyer në tre pjesë. Lidhur mbi këtë ngjarje, inspektorët morën në pyetje edhe dy persona të tjerë, midis tyre edhe kamarierin e lokalit që u shkatërua nga furia e bandës së bajrave. Rreth orës 1 të mëngjesit kanë hyrë në kafe tre persona. Njëri që mbante një shkop bejsbolli në dorë nisi të thyente bingo dhe një slot. Dy të tjerë që shërbenin për të ruajtur krahat nuk than asgjë. Qëllimi i vizitës së tyre ishte që të friksonin pronarin. Kjo është një bandë që rrit tër kohës te kafja Kulls. Me datë 30 shtator 2014, Liridon Salihi u mor sërish në pyetje nga policia. Ndodhesha përballë nga krahu tjetër kur tre shqiptarët erdhën me një Mercedes ngjyrë gri. Kjo ishte mënyra e tyre të vepruarit, vjedhje me dhunë dhe kërcënim. Policia e Brukselit bëri më njëherë verifikimin e automjetit. Automjeti Mercedes me targa shqiptare u ndalua 3 orë më vonë në Saint Jose, Tin Nod, me 3 persona brenda. Por asgjë dyshim të nuk u gjetën në autovetur, dhe asnjë nga 3 personat nuk u identifikuan nga pronari i lokalit Teatro. Kjo autovetur që i përket bashkë akuzuari Sirian Alia është kontrolluar disa herë në lagjen Yser në drejtimin e pronarit të saj, Safet Rustemi, e vetmja adresë në Belgjikë ende regjistruar në GPS është ajo që korrespondon me kafen Kulls. I pyetur nga policia, pronari më parëshëm i lokalit Kulls deklaroi se kafenen e mori në pronësi një shqiptar me emrin Sokol dhe një fark dushi, që sipas tij, çdo herë që vinte, luante të forti në kafe. Nuk jam kërcënuar kurrë nga këta njerëz. Asnjëherë nuk kam parë armë. Por kishte një opinion shumë të keq mbi ta. Ishin tërkohës në telefon. Udhtonin me një Mercedes Brick ose me taksi. Një muaj pas shkatrimit të kafe Teatro, policia rimori në pyetje kamarierit, ku ky i fundit identifikoi qartësisht përmes një seti fotosh të quajturin Mucha, si personin që kishte thyer makinat e lojrave të fatit. Ndërsa përsa i përket autoveturës Mercedes, me targa të Shqipërisë, edhe pasi u tha nga policia se ishte përdorur nga autorët e ngjarjes, ai tha se e shikoi ende rregullisht këtë autovetur tek rrybra mbanë në Skarbek sipas përshkrimit që më është bërë. Me xhama të errta në pjesën e pasme, është pikërisht kjo autovetur për të cilën është fjala. Por kërcënimi i bajrave ndaj pronave të Liridon Salihi nuk do të ndalej vetëm me shkatrimin e kafe Teatro, ai në vazhdim do të ishte edhe më i egër. Më datë 28 shtator 2014, rreth orës 03:50, dy persona futen në kafe Le Gambinus, që ndodhet në komunën Gonshor Avenue, Vihar des Quint. Pronë dhe kjo e Liridon Salihi. Në hyrje ata përballen me truproje Naim Zeka, i cili njohu edhe njërin prej agresorëve, të quajtur Halim. 15 minuta më vonë, tre meshkuj tentojnë të futen në lokal,
por truproja u andalon hyrjen me arsyen se aty po zhvillohej një mbrëmje private. Tërmeshkujt tentuan gjithsesi të futen në forcë, por nuk i arritin qëllimit. Është ky momenti ku një person i katërt, që rrinte i tërhequr, qillon katër herë me armë zjarri mbi qelçin e vitrinës së lokalit, duke plagosur gabimisht vetëm një person në këmbë, pikërisht njërin prej shokëve të tij. E kemi tepër të vështirë që të marrim të dhëna në raport me ato që bëhet fjalë në këtë dokument, sidomos në lidhje me autorët. Në fakt, pronarët e lokalit nuk dëshironin të shpreheshin, por preferojnë të rregullojnë punën shqiptarçe, gjë që na u tha qartësisht. Në fakt, sipas tyre, drejtësia belge nuk kryen punën e saj dhe nuk reagon ndaj këtij rrjeti që kërcënon shumë tregtarë të Brukselit. Na shtën qartësisht se është mafia shqiptare që bën presione verbale dhe të tjera me qëllim që të vjedh sa më shumë tregtar. Por ndërkohë që policia vazhdonte kqyrjen e vendit të ngjarjes, pa u friksuar as pak, banda vazhdonte të kërcënonte në distancë pronarin e kafenesi kishte sulmuar, çka tregonte për rrezikshmërinë e tyre. Disa minuta pas ngjarjes, njëri prej pronarëve të kafe La Gambinus informoi inspektorët e policisë se një autovetur e dyshimt sapo kaloi me një shpejtësi të ulët përpara lokalit. Është një Golf 5 me ngjyrë të errët. Targa i fillon me një CBB. Kishte dy persona brenda. Njoha pasagjerin e përparm si një ndër pesë shefat e bandës. Ju informoj se këta persona kërkojnë lokalin ton, por që ne refuzojmë. Pasagjeri në autovetur quhet Kol. Forcat e rendit ju vun me njëherë nga pas automjetit dhe ndaluan bashkë me dy udhëtarët. Ata ishin pasagjeri Raman Algimi, i implikuar 3 muaj më parë në episodin e goditjes me armë zjarri mbi automjetin e Lulzim Gërxhaliut, dhe një që njihet me nofkën Riki dhe Kol. Ky i fundit pretendoi se s'kishte të bënte fare me ngjarjen, dhe se kishte kaluar përpara lokalit Le Gambinus pare rastësisht, dhe se ishte duke bërë një xhiro të vogël me vetur. Besart Salihi, njëri prej dy pronarëve, ju përgjigj kështu pyetjeve të inspektorëve të policisë në lidhje me të shtonat mbi lokalin Le Gambinus. Një bandë organizuar vepron në mjediset e natës në shkelje të hapur, konkretisht me kërcënime, zhvatje e tjerë. Ky rrjet drejtohet prej 5 personave, ku gjithë secili ka në varësi nga 20 deri në 30 persona. Duke qenë se ne nuk pranuam vjedhjen e tyre të dhunshme, ata vendosën që të na bëjnë presion në mënyra të tjera, shkatërime e tjerë. Mund t'ju them se 5 kokat e këtij grupi kriminal janë Dushi, Sokoli, Sameti dhe Safeti. Dhe një tjetër lokali imi është hyer me urdhër të tyre, por me dorën e ndërmjetësve. Liridon Salih, pronari tjetër i lokalit Le Gambinus, ndërsa u pyet nga inspektorët e policisë 2 ditë pas sulmit, më 30 shtator 2014, tha se disa minuta fare ngjarjes, Halimi ishte te kafeneja me Sokolin. Atje kanë takuar kushërin tim, Naimin. Halimi e njihte mirë, ndaj dhe kanë bashkëbiseduar, por Naimi më tha se ishte evidente sa i shikonte gjithkund. Pasi u larguan disa minuta më vonë, 4 shqiptarët erdhën. Ata tentuan të hynin në lokal, por kushëriri im Naimi nuk i la, duke mbyllur edhe portën. Në atë moment Naimi ka dëgjuar të shtënat me armë zjarri. Disa plumba goditën lokalin. Me sa Naimi më tregoi, veç Biondit ishte gjithashtu edhe Sokoli, që u plagos nga të shtënat. Një gjë është e saktë, Sokoli ka marrë një plumb në këmbë. Tashmë ishte e qartë edhe për policinë, se pas sulmeve ndaj bareve në lagjet e Brukselit, fshihej dora e bandës së Bajrave. Një pjesë e mirë të thënave të Liridon Salihit në deklaratën e tij na mundësuan që të identifikojmë se të dyshuarit janë Sead Silhani, ndryshe Sead Rustemi dhe Safet Rustemi. Ata janë veçanërisht të njohur në këto rrethe pasi dy të sipërpërmendurit janë shefat e një bande prej Shkodre dhe tepër aktiv në disa fusha kriminale. Salihi thot gjithashtu se banda e tij është ngjitur pas atij dhe të vëllait për arsye të miqësisë me Lulzim Gërxhaliun, kundërshtar në sytë e kësaj bande dhe që ka qenë viktime një tentative vrasje nga kjo band. Ndërkohë që sipas dosjes belge të Bajrave, konstatohet se banda nuk ndalej në kërcënimet e saj, vetëm te pronarët shqiptar të bareve. Bajrat në Belgjikë nuk ushtronin terror vetëm mbi pronarët e lokaleve, por kishin krijuar edhe një rrjet të gjerë të shfrytëzimit të prostituimit. Sipas një vendimi të gjykatës së apelit të Brukselit, e cila disponohet e plot nga emisioni në Shënjestër, banda drejtohej nga Safet Bajri dhe kishte 10 anëtarë. Në këtë dosje, e cila ju vu në dispozicion Ministrisë Shqiptare të Drejtësisë, tregohet me detaje shfrytëzimi 7 femrave nëpër rrugët e Brukselit, 6 prej të cilave shqiptare dhe një shtetase rumune. Sipas dosjes në fundin e vitit 2009, vëllezrit Bajri kërkuan azil politik në Belgjikë.
Me njëherë pasi depozituan kërkesën, ata nisën aktivitetin e tyre kriminal. Më 22 shkurt të vitit 2010, pra rreth 2 muaj më pas, policia konstaton në rrugë një femër e cila prostituonte. Femra në rrugë u identifikua me emrin Sara. Policia lokale belge ushtroi më njëherë kontroll në regjistrat e popullatës, nga ku rezultoi që vajza ishte shënuar si bashkëtuese e Saad Rustemit nga data 1 shkurt deri më 25 gusht të vitit 2010 në një banesë në Sharbek. Më datë 22 nëntor të vitit 2011, policia ushtroi një tjetër kontroll në një tjetër banesë të Saad Rustemit. Aty ku gjeti 4 shtretër dhe 4 dollape me veshje femrash, si dhe pasaportën e një tjetër vajze me emrin Kristina. Pasaporti u gjendë fshehur poshtë çatisë së shtëpisë. Pak ditë më pas, policia ndërmori një tjetër aksion në këtë banesë, ku gjeti brenda Saadin me Sarën, vajzën që më herët ishte identifikuar si prostitutë në rrugët e Brukselit. Gjetmarrjes në pyetje më 16 dhjetor 2014, Sara pranoi se punonte prej afro një viti e gjysmë si prostitutë në Avenue Louis. Të njëjtin zanat kishte ushtruar dhe në Gameblocks, ku më pas ishte bërë drejtuese e një bar kampanjë në rrjetin e namurit. Ajo i tregoi policisë se nje Sabrinën, që gjithashtu punonte si prostitutë në Avenue Louis, sikurse Angelën dhe Malvinën. Në dosjen e hetimit të prokurorisë së Brukselit ishin shënuar ndër të tjera edhe disa biseda telefonike që ishin kryer nga vajza që ishin shënuar si bashkëtuese e Saadit. Gjatë këtyre bisedave del hapur jo vetëm aktiviteti kriminal i vëllezërve, por edhe shfrytëzimi i vajzave në dhunë dhe terror. Nga komunikimet telefonike të Sarës, hetuesit zbuluan dhunën që vëllezrit Bajri ushtronin ndaj vajzave. Më 9 shtator 2014, Sara i qahet Angeles se i duhet të punoj gjithkohës dhe se ndihet e lodhur. Më 14 shtator 2014, Sara i shpjegoi Sabrinës se nuk ka për të ardhur në festën e ditëlindjes së Safet Rustemit, sepse e dinte që Saed Celhani do të pinte dhe do të godiste siç e ka zakon. Gjatëmarrjes në pyetje në polici, Sara pranoi që gjatë një muaji personi në fjalë kishte ushtruar dhunë mbi të. Edhe pse më vonë modifikoi fjalët duke pretenduar se ishte një zënë ndërsjellë dhe se kjo ka ndodhur në një bar në Spanjë. Përgjatë të njëjtës bisede, ajo u shpreh edhe në lidhje me Sabrinën, aktivitetin si dhe meshkujt e tyre. Të njëjtën ditë Angela i kërkon që ta dërgojë dushin në kafe për të evituar që ajo të rrihej prej Safet Rustemit, gjë që tregon se ajo është ende në kontakt të vazhdueshëm me dushin, ndryshe nga ato që thotë. Në 3 tetor 2010 i ka telefonuar dikujt që ka mbetur i pa identifikuar dhe që i ka kërkuar të thotë në rast kontrolli nga policia se ajo dhe dushi janë të dashur. Përgjatë një komunikimi telefonik me 14 shtator 2014, Kristina dhe e quajtur Sabrina po bisedonin rreth një ngjarje ku përmendej fakti që Sara ishte rrahur sërish nga dushi. Gjatë bisedës u përdor edhe termi makro dhe Kristina shton se duhet bërë një kryq mbi makrot Rustemi. Nga hetimet e gjata dhe të shumta të policisë belge mbi aktivitetin e vëllezërve Bajri në shfrytëzimin e prostituimit në Belgjikë, del se nga data 22 shkurt 2010 deri më 3 tetor 2014, që përkon me ditën e arrestimit të Saad Celhani, ai ka bashkëtuar me Sarën ose ka patur kontakte me të, dhe që nuk është as pak e kundërshtueshme që përgjatë kësaj periudhe ajo punonte si prostitutë. Nga shqyrtimi që ka bërë gjykata është faktuar që i pandehuri Saad Celhani e ka rekrutuar Sarën që në Shqipëri me qëllim që ta dërgonte atë drejt prostitucionit dhe ka përfituar nga prostitucioni i asaj, atë që ai e quante mikesh. Ndërkohë, në lidhje me të pandehurin Safet Rustemi, nga dosja mësohet se që përgjatë periudhës 30 gusht 2013, 3 tetor 2014, ai ka strehuar të quajturën Angela për qëllim me shfrytëzimin në prostitucion, si dhe ka përfituar nga prostitucioni i saj duke përdorur dhunën, kërcënimet dhe detyrimin. Angela rezulton se është kontrolluar për herë të parë si prostitutë në datën 30 gusht 2013 në Avenue Louis në Bruxelles. Në atë kohë, ajo banonte së bashku me të pandehurin Safet Rustemin, i cili e strehonte atë. I pandehuri Safet Rustemi është kontrolluar në datën 4 nëntor 2013 në orën 1:44, kur po qarkullonte me shpejtësi tepër të ulët në Avenue Louis, e njëjta rrugë ku Angela punonte si prostitut. E pyetur në datën 3 tetor 2014, ditën e arrestimit të Safet Rustemit, Angela ka deklaruar se banon në një ndërtesë me dy prostituta të tjera, të cilat, sipas elementëve të dosjes, kanë lidhje me klanin Rustemi. Pyetjes së inspektorit të policisë, nëse ajo ka shkuar për t'u mjekuar në spital gjatë muajit të kaluar, ajo i përgjigjet pozitivisht dhe shton: "U rrezova nga shkallët, pasi më ngeci taka dhe rash. Kjo është e gjitha." Por dhuna e Safet Bajrit ndaj vajzave që prostituonin, siç do të dilte edhe më vonë nga hetimet,
do të ishte e pashoqe. Të fakte dëshmon edhe dhuna rënqetëse ndaj njërës prej tyre, së cilës i kishte thyer legenin. Më 4 shtator 2014, Kristina, njëra prej dy prostitutave me të cilat banonte së bashku, është dëgjuar të thot nga një vajzë tjetër që quhej Alesia, me të njëjtin profesion se Safeti pasi kishte pirë, i kishte thyer legenin Angelës. Kjo e fundit më pas dërgon një mesazh SMS në Shqipëri, në të cilin i shpreh korrespondentit të saj që ka legenin të thyer dhe se është Safeti që e ka goditur. Të nesërmen, në një bisedë me Sabrina, Angela i thot se ajo vetëm sa e pyeti Safet Rustemin për arsyen që e shtynte të pinte aq shumë, në një kohë që ajo punonte për të pa problem, që pastronte, që lante enët dhe përgatiste për të ngrënë për të. Një ditë më pas Angela i thot Sabrinës që ka shkuar në spital për të hequr fashot nga legeni dhe duhet sërish të punoj pasi nuk kishte para. Fal këtyre përgjimeve, prokuroria arriti në përfundimi se nisur nga këto biseda, Angela nuk ishte as pak e besueshme kur thoshte që kishte rënë nga shkallët. I pandehuri Safet Rustemi është ende më pak i besueshëm kur u thot hetuesve në datën 3 tetor 2014 se Angela është një vajzë që e takonte her pas here për t'u zbavitur, që nuk e dinte ku punonte dhe se nuk e kishte goditur kur. Ajo është po aq i pabesueshëm kur i thot gjyqtarit hetues që nuk e di më se merret Angela në jetën e saj të përditshme, që nuk e ka dëmtuar kur dhe me që ishte kështu, nuk kishte dëshirë të shprehej. Mirë po prokuroria nuk e ndali këtu verifikimin e saj. Komunikime telefonike midis Angelës dhe Safet Rustemit treguan të kundërtën e dëshmisë së këtij të fundit. Nga këto dëgjime telefonike del se Angela dhe i pandehuri Safet Rustemi kanë patur kontakt të vazhdueshëm gjatë muajit shtator 2014. Në datën 9 shtator 2014, Angela i uron ditëlindjen Safet Rustemit dhe më pas janë dy klient që e telefonojnë. Ajo e ritelefonon Safet Rustemin për ta pyetur se tek cili klient duhet të shkoj. Në datën 10 shtator Angela flet me Sabrinën në lidhje me festën organizuar me rastin e ditëlindjes së Safetit dhe ajo i tregon se para që ajo fiton nga puna si prostitut ndodhen në një dollap tek dhoma saj. Po ashtu ajo thot se Safet Rustemi i kërkoi që t'ia sjell pra 3200 euro për t'ia dhënë këngëtares që këndoi në festën e ditëlindjes dhe se Safet Rustemi i kërkoi të punonte më shumë dhe që të mos kthehej në banesë shumë herët. Angela shton se këngëtarja fitoi në një natë shumën që asaj i është dashur të mbledh prej prostitucionit të saj në 3 muaj. Në datën 14 shtator 2014 Safet Rustemi i thot Angelës që të shkoj të punoj pasi nuk kanë më para. Angela i qahet që është detyruar të prostituohet për i faktit që ai nuk ka para, në një kohë kur nuk ndihet në formë. Safet Rustemi i thot disa fjalë për gëdhelse dhe më pas e nxit të shkoj te klientët për të sjell para në shtëpi. Në datën 22 shtator 2014, pasi i thot Maria se Safet Rustemi ia merrte të gjitha paratë dhe se ishte në gjendje ta linte pa ngrënë, ajo i thot gjithashtu se Safet Rustemi mund edhe ta vras, sepse ajo tha diçka që nuk duhej të thoshte, por kishte frikë nga Safeti, nga zemërimi i tij, dhe e shite veten të vdekur, edhe pse thot se gjithashtu ishte apasionuar pas tij. Në të njëjtën ditë Safet Rustemi merr një telefonat nga vëllai i tij nga burgu në Shqipëri, me shumë dashamirësi e urdhëron që të mos e godas Angelën, për ndryshe gjithçka do të mbaronte mes tyre. Të gjitha përgjimet e kryera nga prokuroria belge rrëzuan edhe alibin e Safet Rustemit, se parat që shpenzonte pa tepri ishin të ardhura nga familja në Shqipëri. Prokuroria i rrëzoi pretendimet e bajrit në gjykat. Të ardhurat personale që përfitonte i pandehuri Safet Rustemi dhe që mbrojtja kërkon t'i trumpetoi me të madhe me qëllim që të mbrojë tezën së saj, nuk varej nga të ardhurat e Angelës, e kanë burimin e tyre në mënyrë fare evidente. Jo nga rritja e peshkut që familja Rustemi kultivon në Shqipëri, por nga aktivitetet të tjera të paligjshme. Si rrjedhoi të gjitha konkluzionet në lidhje me akuzat të trupit të parë gjykues në lidhje me të pandehurin Safet Rustemi, mbetën të faktuara. Safet Rustemi u lirua më datën 22 vjetor 2015 nga dhoma e akuzës, por u arrestua sërish më 17 vjetor 2016. Por edhe pse u lirua, a i vazhdoj të ushtronte normalisht aktivitetin e ti në trafikun e qenjeve njerëzore. Më 3 mars 2016, konstatua se Angela ishte kthyer sërish në Belgjik dhe punonte sërish si prostitut në Avenue Louis. Sipas dosjes hetimore, ajo ishte kthyer në Bruksel me kërkesë të Safet Rustemit,
shkafaktonte se ky i fundit shfrytëzonte ende prostituimin e saj, ku janë regjistruar 3 biseda në 3 ditë ndryshme mes tyre. Ndërkohë që Angela ka rezultuar se ka punuar për Rustemin deri në vitin 2016 në rrugë. Por Safet Bajri e kishte ushtruar kontrollin mbi prostitucionin edhe gjatë kohës së qëndrimit në burg. Duke përfituar të ardhur nga prostituimi i shtetasës rumune, Viktorian, ku në dosjen e prokurorisë belge, nga përgjimet e bisedave të Safet Rustemit me Viktorian, del se ai kërkon të dalë në punë dhe se kur të ishte në vendin ku prostituonte, duhet i telefononte. Ndërsa në një tjetër proces verbal, del fakti i trafikut të lëndve narkotike, aktivitet në të cilin ishte përfshirë që kur ishte liruar nga burgu. Thank you.